Gjumi është gur thmeli mirëqenjes tonë. Nëse flenë të pak të në 7 ora të herë hedhim hapat e rëndësishëm drejt shënditit optimal, mungesa e gjumit ka një ndikim të fort e negativ, jo vetëm në humor, por edhe në aftësim për të përqëndruar në punët e përditshme. Ndikimi i parë vërehet në ushqimet që konsumojmë dhe sasinë e tyre, duke qenë se hormonet e trupit rregullohen gjatë gjumit. Në mungesë të ti hormonet e ushqimit që roditë ndjeshëm, si rjedhoj, ndjesia e uris shtohet për të gjdo imaginate. Nuk është rastësi që kur jemi të pa gjum, na hahet më shumë, gjumi është i rëndësishëm sepse i jep kohë trupit dhe trunrit të rimë këmbët. Gjatë fazës së gjumit të thellë, trupi kategorizon informacionet më të rëndësishme dhe i rëndit ato në kujtesa fat gjatë. Nëse kjo fazë e gjumit zgjat më pak, atëherë fokusi juaj mendor është i dobët. Për më tepër, ju ndjeni të acaruar dhe nervoz. Nëse flini më pak se 7 ora të herë të përballeni me shtim në peshë, diabet, tension të lartëgjaku dhe depresion, për më tepër do përjetoni dhimbje trupi, sistem të dobët imunitar dhe performancë të dobët në punë. Gjumi i mirë duhet të jetë pjesë e prioriteteve tuaja të mirëqenies. Ndiqni këto këshilla dhe flini siç duhet gjumë të mjaftueshëm për të garantuar mirëqenien e mendjes dhe trupit tuaj. Vendosni një orar dhe respektojeni. Ushqehuni shëndetshëm dhe qetësohuni.